Faleminderit, zonë kryetare. Mendoj që zgjidhja e presidentit të Republikës është një nga aktet më të rëndësishme e solemne të parlamentit. Bazuar në detyrimet kushtetuese që kemi në radhë parë si deputet, pastaj si parti politike, përfaqësohemi në kuva. Ky është një proces që në gjykimin tim duhet përfshi në diskutime negociata gjithë trupën e deputetëve të Kombëtarëve të Shqipërisë. Nuk mund të jetë as autoritet, as atribut, as të individëve të caktuar dhe as i partive politike të caktuar. Për të dhënë mundësi që gjithë qytetarët shqiptarë që përfaqësohen në kuvend me ata që kanë zgjedhur, të jenë përfaqësuar në këtë proces. Prandaj propozimi im i parë do të ndodhet për anën procedurale folë zotja Libe, por mendoj që shumë i rëndësishëm dhe anët thelbësore të kuptuar se çfarë bëjmë ne si kuvend me zgjedhjen e presidentit të Republikës, është arrim në marrëveshje që duhet patjetër kemi një president që të jetë garant i unitetit të popullit dhe të jetë mbi palë. Për këtë mendoj që duhet patjetër si kuvend të konsiderojmë dhe deputetë dhe parti politike edhe grupet parlamentare. Në traditën tonë parlamentare gjithmonë kemi negociuar dy palë, pozita dhe opozita. Dhe i bëj këtë kërkesë edhe kësaj mbledhje, por edhe kolegëve të mi që është në interes të këtyre negociatave zgjedhë presidenti i Republikës Erlandës për ndryshim dhe më pojë rritë e kësoj që është edhe në dobi të procesit. Për qenë serios me vetën tonë dhe për qenë serios për të arritur një president konsensual. Pashtu, duhet të kësoj që është e nevojshë për t'i kryer këto negociata, jashtë procesit thjesht formal, se po ulemi dhe po diskutojmë, por për të arritur në thelb atë që duam. Historia ka treguar që kemi pas vullnet politik të palëve, kemi gjetur konsensus. Kur kemi pas interesat njashme, kemi shkelur dhe ato që janë parashikuar në kushtetut. Dhe si pas gjykimit tim, kushtetut janë përcaktuar tre rande të domosdoshme për gjetur konsensusin ndërmjet pozitës dhe opozitës. Të tre rande nuk kemi përcaktuar si numërën në kushtetut, por si një marrëdhënie e domosdoshme e deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë dhe palëve, mazhorantë dhe opozitë, për të arritur konsensusin për të zgjedhur një president që të jetë mbi palët dhe si që thash, një president i cili garanton unitetin e popullit dhe mendoj që ka ardhur koha që ne duhet të japim një autoritet moral dhe një autoritet kushtetues vendit në pozicionin e presidentit të Republikës. E theksoj sepse të gjithë diskutimet që bëhen, a i ka numrat mazhoranca apo si ka numrat mazhoranca, janë diskutime cilat për gjykimin tim vinë ndesh me atë që ka parashikuar kushtetuta. Kur është bërë kushtetuta dhe ndryshimet kushtetuese në pas me dakordsinë e Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, kanë pasur në tel një kërkesë tjetër plus për vërzjes presidentit të Republikës, që të mos krijohen kriza parlamentare apo qeverise për shkak të zgjedhjes presidentit të Republikës. Pra i vetëm moment kur shkohet tek ideja e mazhorancës raundit 4 dhe 5, është kur është zhvilluar gjithë mundësia për të gjetur një konsensus ndërmjet palëve. Por që vëse si me idenë për të shkuar të 4 dhe 5, pa konsideruar marrëdhënien që duhet kemi në 3 raunde dhe para si pas detyrimit kushtetues si deputet, si parti politike, si mazhorancë dhe opozitë, unë mendoj që ne bëjmë një shkelje flagrante të kushtetutës. Prandaj, të kemi të gjithë kohën e nevojshme, mos kemi ngut, fillojmë në datën 10 proces në votim, por një kohë për të negociuar realisht kriteret e para, kush duhet jetë presidenti i Republikës. Pavarësisht se kushtetuta ka përcaktuar kriteret e përgjithshme, ne, si legislator, duhet vendosim disa kritere tjera të lidhura me funksionin që ka presidenti i Republikës, por duke konsideruar dhe konjunkturë e sotme që ka vendi. Dhe nevojën që kemi për njëri i cili të jetë pjesë e konsensusit të marrëveshjes tonë, por dhe të ushtrojë autoritetin e vetë që të ketë një marrëdhëri më të qëndrueshme të forcave politike në shërbim të interesit të vendit. Dhe të ezaurojmë të gjitha procedurat pasi të kemi ezauruar të gjithë vullnetin tonë përbashkë për të arritur një president konsensual. Shqipëria ka njerëz të cilët janë mbi partinë politike, qoftë nga ata që kanë shërbyer politikë, qoftë të sferës tjetër jo politike, ka njerëz të cilët padyshim mendoj që garantojnë këtë pozicion dhe duhet jemi pak më mendje hapur dhe dalim nga vetja jonë dhe të shikojmë për të ofruar një marrëdhënie që i shërben interesave të vendit. Pra, kërkoj si kërkesë të parë një zgjatje të këtij procesi,
Por, ajo që është e rëndësishme nuk është vetëm zgjedhja në kohë. Është diskutimi serios rreth mundësisë për konsensus përpara se të shkojmë në seancë plenare. Qoftë se do shkojmë datën 10 në seancën plenare për të votuar, pyetja është e thjeshtë. Kush është kandidati për president të Republikës? Do ta bëjmë shpejt e shpejt, sepse kemi seancën përpara, apo duhet që duke zbatuar të gjitha faktat kushtetuese, të mundsojmë që të arrijmë në një konsensus për një figurë e cila plotëson të gjitha detyrimet që ka kushtetuta dhe nevojën që ka vendi për një president konsensual.